Mirëmbrëma, miq, mbas çështjes Beleri është edhe një çështje e cila duke sigur është lënë arrest në gjithë se ka filluar të zbatohet. Përpara 2 ditësh ka filluar, 3 ditësh ka filluar numërimi i shqiptarëve, census i famshëm i cili duhet ishte bërë që në vitin 2021, po u shty për shkak të pandemisë dhe të karantinës së saj. Gjithmonë censu në Shqipëri nxjerr probleme dhe këtë radhë rishta s'ka dalë probleme. Unë për të folur rreth temës censusit, i cili ka lidhje fort edhe me zhvillimet e fundit në Himar, sepse fort lumturia e tij janë ullatos që i ka dalë ka bërë thirrje, regjistroheni ju ortodoksët. Për të folur edhe për historinë e Imarës, un kam të ftuar këtu profesor Fund Gjufin. Profesor, mirëmbrëma, mirëserdha. Atëherë, profesor, vazhdojmë jemi te censusi, vazhdon, unë mbaj mend që edhe 10 vjet përpara juve keni bërë polemika të forta për sa i përket faktit që në census komësia etnia lihet me vetë deklarim. Pra, si e ndjen ti veten? A e ndjen veten grek? A e ndjen veten Rom, a e ndjen veten Macedonas, ishin një 10 ose 12 raca etni e tjera. Opcione, po. Ash normale kjo. Sidomos mua më duket çështja e etnisë, po okay, në qoftë se e ndjen jezë, më fal, afroamerikan, do thua unë jam afroamerikan, duke sepse Çeredin Beli, si thot Turku, fytyra e tregon. Por, kur je Kaukaz, raca e Kaukazit, dhe të thuash, për shumë, në qëse do thosh, unë do qoesha, do thosh, nja, jam Amerikanë, ndje i vetën Amerikanë, dhe do shkoja në ambasadën Amerikanë, ata me sigurit do thrisht në spitalin 5, ju ka ikur njëri nga pavionit, do thoni, në hajde mereni. Mos është çmendur Greqia, jemi çmendur edhe neve që e lejojmë këtë gjë. Shiko, qenës është bërë në vitin 2001, kujtojtë mua. Kaluar 20 vjetë, apo jo? Jo, edhe në 2011. është bërë në 2011. Po. Nuk... Aty janë bërë debatet forta, kam qenë me juve në studio, po të shqipi në dinës të topi. Ja, po. Problemi i këtyre të dhënave, se ka një përplasje, dhe subjekti, Greqia është vetë është një subjekti këti problemi, sepse, si shdijet, Greqia nuk njefëm minoritete, dhe problemin e fes e ka që në krye të kushtetut të saj, që Greqia është vëndi grekve dhe vëndi ortodoksve, të atër me dy fjalë. Pra të tjerët nuk kanë vënd. Dhe për një qëndrim të tjilë, ka qenë në presion vazhdimisht. 14 variante janë. Do më thënë, më si mund të... Si mund të... Do më thënë, me qëfar identiteti etnik identifikohen një shpyetja. Shqiptar, grek, makedonës, malazez, arumun, rom, egjiptian, bosnjak, serb, bulgar, tjetër grup etnokulturor, grup etnikokulturor i përzier, asë një preferoj të mos përgjigje. Për këto gjëra Greqia, pra, për mosjonin e minoriteteve dhe për politikat përjashtimore për të tjerët, qoftë për arsye komësie, qoftë për arsye besimi, ka qenë objekt i përvitshëm i kritikave nga Këshilli i Evropës. Dhe jo më kotë, Greqia është në 2-3 vendet e pakta që nuk ka, e ka nënshkruar konventën për të drejtat e njeriut, por nuk e ka ratifikuar. Me fjalë, nuk është e detyruar të vëjë në zbatim. Dhe për këtë, gjithashtu, është nën presion. Në qoftë se ju kujtohet juve, lidhur me të dhënën e besimit fetar, që ka qenë në kartat e identitetit të qytetarve grek deri para një 20 vjetësh, kanë kaluar 20 vjetë, mos më shumë. Kam idenë që deri për para 8 vjetësh, Siriza e hoqë. Hoqë dhe betimin për para... Atë po, po kjo, se është një qik histori me hersh me kjo, sepse ishte në kartat e identitetit, qarë besimi. Ke, dhe natyrisht, dhe kjo u konsideruar nga Bashkimi Evropian gjithë shumë e rëndë, Komisioni Evropian, dhe ka bërë një presion që qeveria greke u detyrua, ka qenë kohë Simitisit, kryeministër Simitisi, dhe hoqi, dhe ka pasur demonstrata, manifestime, të prira gjithmonë nga
priftërinjt nga klerikët grek kundër heqje së identitetit fetar nga karta identitetit. Përsa i përket çështjes komësisë pasaj, edhe që të kthehemi ke censusi jon, unë do të kujtoj një betejë që ka bërë dikur kjo Lëvizja Kuqezi e zotit Kreshnik Spahiu. Ka pas një kaos vërtet shumë të drejtë në pikpamje ligjore. Ai hapi një problem, ndrimin e kompsisë nga zyrat e gjendjes civile të bëra edhe si që rezultoi, ai mori raste konkrete duke paguar gjykatësit, të cilët kanë zirë vendimin që Hasani bëhet Jorgo. Ilia Jorgo s'ka rëndësi. Pra ndryshimi i komësisë në zyrat e... Shtetë shqiptare. E, a i hapi dysa gjyqe, madje hapi dysa gjyqe, u bë problem ajo çështje, pasaj, si gjithmonë, u mbyll dhe u harrua. Pak veta e kujtojnë vetë, Kreshnik Spahiu se kam dëgjuar më ta kujtoj se e ka, si thua, një kalbeteje këtë të drejtë, se a i bëri edhe beteja tjera për të hequr piramidat e këdiju në Kosovë, për të bashkuar Kosovën me Shqipërinë atëherë. Po kjo ishte një vërtet reale? Kjo ishte reale, ishte me emra, a i nëzori me emra, qytetar shqiptar, me kompësi fare të qartë shqiptare, të cilët e kishin ndruar për një arsye ekonomike, për të marrë një letër, për të marrë një punë, dhe për të përfituar ekonomikisht në ndonjë gjë. Tani problemi e duke zgjeruar, duke shkuar në nivel ndërkombëtar, si është çështja e kombëtare, çto të legjislacioni ndërkombëtar për çështjen e kombësisë. Nuk ka ndonjë ligjë të posaçëm ose në konventat në një nen të posaçëm, por ka një vendim të gjykatës së lartë nërkomtare të Hagës, që në vitin 1930, kur është paraqitur një rast i tillë, dhe vendimi i gjykatës nërkomtare të Hagës, që ka vlerën e ligjit për gjitha vendet antare të që marrin pjesë në gjykatën nërkomtare të Hagës, dhe Greqia merr pjesë, pa dyshim, që e njeh se është paraqitur një herë, po kundër Shqipërisë në vitin 1934 në gjykatën e Hagës, për këto probleme. Dhe këtë vendim thot që çështja e kombësisë është çështje fakti, nuk është çështje zgjedhje. Si shpjegohet që neve njohim Hagën edhe nuk e zbatojmë këtë vendim? Po, këtë nuk e di të, do më thënë, mua më ka rënguar duke e thënë dhe unë e kam lexuar se nga e kam ditur. Nga kurioziteti kam lexuar e kam gjetur këtë në, është edhe i botuar dhe në libra tek ne, këto, por nuk... S'kam dëgjuar një pushtetar t'i referohet kësaj. Është nuk lëvizmë nga jo. Është çështje fakti, çdo me thënë çështje fakti, që Pullumbi, që do të bëhet grek sot, ti do t'i apësh kartat e zyrës civile, kur është regjistruar, i biri kujtë është, i nipi kujtë është, ku ka lindur, nga e ka origin, nga çvend. E ka nga Macukulli i originën? Po së mund të jetë. Ka logika, po e nuk mund të jetë grek. Apo jo. Është i biri i Muaremit dhe nipi i Dinos, Nuredinit? Pra, nuk mund të jetë grek. E kuptonë, dhe... Pra, kjo shmanget dhe insistohet nga pala greke gjithmonë, kjo është një çështje si ndjehesh ti. Ti e ai që ndjehesh. Mirë, po ka hyrë dhe ke dëgjon edhe njërës të zyrave që e thonë të pa gjëtë keqë. Shë unë djemë këshu, se është dhe moderne kjo, që unë djemë këshu. Po. Po shko ti në kufit aty, shko në aeroport, merë avionin, shko të zbresësh e thua është në Amerikë, unë jam Amerikan. Po pëse, më djemë. Të marin edhe të... Sa të sjarojnë të marrë një 30 ditë aty, pasaj të japin një shkelme të përzënë. Do më thënë, kjo është situata.
Dhe prandaj dhe ato formulimet që ju e lexova tani për censusin e tanishëm, unë se kam parë, nuk dim se s'ka dhe informacion. Ky është problemi tjetër i madh, profesor, sepse nuk do i bëri një fushat sensibilizuese dhe organizuar. Për shembull, tek neve në datën një ditë përpara u vu lajmërim të dera administratori pallatit dhe thoshte: "Nesër në orën 8 duhet të jeni në shtëpi se vin për të regjistruar." Natyrisht në 8 mëngjesit, ditën e hënë, nuk mund të bllokosh një hyrje me 24 familje, sepse njerëzit kanë punë. Do ikin, do dalin, dhe unë i pari nuk qëndrova aty që të deklarohesha. Unë kam rëshitur, besoj që nuk do rezultoj në listat e tyre. Kjo bëhet duke të lënë një flet dhe të thuhet, në filan orë, filan dit, neve do jemi të juve për regjistrim, në mënyrë që dhe unë kush është në punë, së marri lejet e punë, e para kjo, e dyta, nuk është vën asnjë formular, nuk është publikuar asnjë formular. Po, bra, po të thonë, se nuk është vetëm kjo çështje, është çështja edhe e pronave nduket, ë? Ti do regjistrosh edhe pronat, pasurinë, kujtiu? Nuk e di, unë u interesova vetëm për këtë dhe për fen, që ja kërkova një miku tim gazetar dhe domethënë ai më nisi vetëm këtë, janë pyetja 166, është një formular i madh për çdo person, ëh. 166 është identiteti etnik, domethënë shikoj jepet edhe sqarimi. Me çfarë identiteti etnik identifikohet? Filani dhe është. Identiteti etnik ju referohet ndjenjave të përkatësisë ndaj një grupi etnik me tradita specifike kulturore ose historike, vlera sociokulturore, sjellje dhe praktika. Po, po ja s'dua unë të identifikohem me atë grupin të cilit i përkas, me të njëjtë ashtu? Asnjë. I bie i alien. Jo, po zgjeni tjetër, se jemi te kjo, tani te rreziku i madh që kemi marrë pensione vite të tëra, apo jo? Po. Kemi shkuar në aktivitete, e kupton, kemi ndruar dhe fen, gjë që është e lejushme dhe... Feja është e pranushme, okej. Kemi shkuar në kish, jemi falur, jemi bërë, edhe kupton, tani vjen një moment, një gjë vockël. Si ndihesh ti tani? Edhe thua, pa prit, se jetën e kam për para, jam 20 vjeç. Apo jo? Si mi intereson mua, kam plane për të bërë, duhet të iki nga Shqipëria, duhet të gjenjë jetë më të mirë. Aty kam gjajen, ka shkuar daja, quni gjajës në... Jo, këtu lidhë dhe një problem, në qofë se një njeri deklarohet Gjerman, për shëmbull, si do bëhet, do të regjistrosh në gjendje civile Gjerman, komsin? Këtu duhet kishte shtojtësa. Se kjo, jo për ka një idiotizm të paparë, se një gjendje civile, komsia shqiptare, Pikërish, këtu duhet të sqarohesh njerëzit. Në qofë se nuk thua të vërtetën, në këtë pikë që nuk ka zgjedhje, thot ligji, ka fakte, jo çfarë do të jesh, ose si ndjehesh në një moment caktuar, do kesh dhe sankcione. Se kjo është, hynë gjykata, prandaj po të them, këtu, prandaj, na kujtohet Kreshnik Spahiu, sepse ca persone që kishin tentuar të ndrojnë komsin, duke paguar gjykatës të korruptuar dhe e kishin bërë këtë gjë, a i nxori me emra dhe u bë çështje. Dakord, po në vitin 2001 komsia nuk ju la në dorë personazhit. Komsia vendosej duke u nisur nga regjistrat e gjendjes civile. Po kjo është. Do të thënë, nuk ishte ti mund të zgjidhje komsin vetëm në rast se ishe mix, do me thënë greko-shqiptar, le themi, ose arumuno-shqiptar, atëre ti po, mund të zgjidhje komësin, dhe thojë, unë duat të zgjidhje komësin, por nuk ishte në zgjidhje të individit. Dhe kjo është problem. Unë jam dakord, profesor, që ti mund të zgjidhje besimin vetar. Por më duket kjo çështja identitetit është... Jo, mërë kjo, këtu bëhet gjithë shka për të haruaj thelbin e çështjes. Komësia nuk zgjidhet. Nuk ndrohet. Je aji që je, pik, mu dhe ti. Po këtë duhet sqaruar, ja, prandaj duhet bërë sqarimisht. Nuk mund të ndroshti komsin. Sepse është e kundra ligjshme, është një thyrje, shkelje e rënd e ligjit. Profesor, më ka bërë përshtypje, kur ishte censusi 2001 dhe ka qenë ky debat, kam biseduar me një mikun tim italian, dhe a i u habit, sepse kjo ndosha
për atë ishte abisa, tha në pasaport, tha që pun ka komësia, tha. O je shtetas italian, tha, ose je shtetas italian, tha. Mm. Nuk ka pun të shënohet komësia në një dokument zyrtar. A, do të jesh grek, i këtë t'i abi, tha pasaportën greku dhe mos më hajde më këtu, mos më rezulto. Do të thënë një kombi cili ka problemet më dhe me Alto Adigen, i ka pasur me krahinat të tyre autonome, me gjitha të, i ka dhënë autonomi shumë të madhe, po i ka thënë që o do t'i e shtetas, dhe ka hequr komësin nga pasaporta. E ka hequr vëndet e bashkimit e Europiane, e Franca nuk e ka. Pa tjetër, nuk... Këto janë gjëra që lidhen me individin dhe me zyrat përkatëse. Prandaj nuk ke pse ta vësh. Çështja e fesë është një gjë individuale, fluide, tonë që mund të ndryshoj, apo jo, feja, edhe nuk ka kuptim që ti ta fiksosh aty je çfarë. A që te përkuri e një shtet ateist? Ko je shtet ateist, nuk po themi ateist, po je shtet laik. Laik, më falë. Je shtet laik. Dhe në shtetet laike, feja nuk ka pun me shtetin, me shkollat, është parimi bazë. A që më shumë që ne jemi një shtet i veçant laik, si që ka thënë Sami Frashëri, ku kisha e xhamia nuk duhet të qasen fare në zyrat e shtetit edhe në shkollat, në shkollat publike, në asnjë mënyrë. Ne kemi pas drejtues lartë, mbas viteve 90, që mbanin Jezu Krishtin, e kupton? Në i kohë që në Italinë, ku ke qënë dhe ti e njef mirë, kur bëheshin votimet, bëhen dhe aty në për shkolla, dhe në shkolla private. Dhe në shkolla private mund të mbaje shkollë me orientim, si thua është fetar. Franca e ka hequr, as Jezu Krishti nuk e mban. Sepse ndaloj të veshën me burka. Që ka qenë ajo e Jezu Krishtit dhe ka një si qytetar italian do me thënë, jo i bërë italian. Jo Mustafa i bërë italian. Qytetar italian thëtë unë nuk votoj pa hequr atë. Është janë parimet e laicitetit, shtetit, që janë në botën moderne, janë, të kjo erdi me iluminizmin, e nuk thosh këtë Sami Frashëri, sepse jemi një vënd me 4 fe të njohura, 4 fe, plus të tjera që ka ndërhyrë, apo jo, variacionit të ndryshme. Kështu që kjo është pa dyshim, është janë gjera për cilat ne nuk jemi përse mos harojmë që këtu është bërë tentativ të futë e mësimi fes në shkolla. Në disa vjetësh, 2014, po unis me tërselën të madhe e punë, imaginoti që të zien, mirë të më dhejnë po zien, qaj e tje, unë jam qytetari klasit parse, pëse unë jam musliman, apo jam katolik, apo jam ortodok, tje inferior, sepse unë këshuën. Po të filloj ke fëmijët, që në klasën e pare, klasën e dytë, fillore të zien, unë jam këshuën, tje këshuën, të filloj grupimi në bas të fesë, ndarja në si partizane gjerman që luanim ne, tani të krishter edhe musliman, që fëmi. Këto janë me lënshënja të rënda dhe duen me nduar. Në fakt është ula pasaj. Ula, për fat ula. Ula, po, insistua me parës. E mbajmë, ju keni qenë një ndrata që e keni kundështuar dhe ka qenë një kundështim, do më thënë, edhe intelektual të tjerë. Pati, sepse do ishte vërtet dramatike. Me nënet e kushtetutës, më duhet një është kushtetutë në vëndi njërë, kur merë për si për të drejtosh, apo një digaster, një ashtu, merë, hapë kushtetutën, qa më lë, qa së më lë. Po është neni pari kushtetutës. Shqipëria është vënd lejë. Dhe njërë do ishin bërë qorape, se ata që ishin musliman zdo pranonin në klasa me kryqë, ata që ishin me kryqë do kërkonin kryqin. Po pa tjetër. Dhe do plasë të sherje, do bëshin qorape. Feja është, naturisht, është faktori rëndësishëm në historinë njërzimit. Feja, cila do fej qoftë. Por edhe feja studiohet në kuadrin e historisë. Ne i bëjmë kryqëzatët, për shumë. Ope sulmet arabe, në shekullin e 7, ose kryqëzatët shekullin e 11. Do më thënë, kanë frymëzim fetarë të dyja, dhe hyrë në historisë, kanë luajtë një rol të rëndësishëm, do janë pjesë e historisë. Feja është faktori kulturës, kishat, xhamit, ja ku kemi xhamin në qendër Tiranës, ne ka vepra arti, bitë gjitha, si që janë shumë kisha,
Te ne, kisha bizantina, kisha katolike, të cilat kanë vlera edhe kulturore. Dhe ato studiojnë në tekstet, i mësojnë fëmijët, i mësojnë studentët, nxënësit, por jo ti të bëzhnarje të tilla, do me thëmë. Ajo që duhet të mësohet në një shkollë laike, si është jona, mësohet, deja, mund të edhe më shumë, dakord. Po jo mësim në fes. Mësim në fes në Itali, ti e di që kush do të bëjë shkon mbas dite. Në katekizm. Shkon në katekizm, në diku tjetër. Jo në shkollën. Aqa, profesor, ndërkohë, fort lumturia ti hirësia janë vlato si ka bërë thirje që ortodoksët mos kenë frikë të deklarojnë komsin, edhe kjo është me spec, brënda thua se këtu për i persekuton njeri ortodoksët për besimin e tyre, dhe ka bërë thirje që ta deklarojnë besimin e tyre. Në fakt është e disata herë që, kur ka të qështje të nëzeta, për shëmbull, janë ullato si gjithmonë mbam anën e grekbe, ka një loj, për shumë dhe në rastin Beleri ishte përdëlluar fort lumturia e ti për kushtet e burgu të Belerit, me gjithë se kanë qenë një 20 shqiptarë të tjerë për shqitje blerje vote në burg, po a kemi një loj regresiviteti, regresi nga ana e kishës otoqefale shqiptarë dhe a ka ardhur momenti që të bëhet një reform, ndoshta, sepse fakti që kjo është autoqefale në një farë mënyre e kërkon dhe bashkëpronësinë e shtetit mbi ta, apo jo? Po mërë po e kërkon edhe kështu ka qenë. Mirë po u lëshua e ka shumë, u bën lëshime dhe tani parimi e drejta e fituar nuk hiqet. Këtu është problemi. Nuk gjbën dot atë që e ke bërë, e ke lënë të bëhet. Dhe këtu është bërë u shkel me dy këmbët që në dy gusht të vitit 1992, në dy gusht, ku në vapën e gushtit, u bë një grusht, po themi, jo shteti, grusht kishe, po themi. Grusht, në kishe Gerruke Kavajës, apo jo, kur nën presionin e madh nga në e shtetit grek, të autoriteteve greke, me prezencën e autoriteteve greke të ardhura enkas nga Greqia, në një ceremoni që u hoqë si kur ishte një ceremoni e zakonshme, të djeles, del Zoti Dule që atere ishte dhjak i kishës, edhe thot tani jemi që jemi të bëjmë edhe të zjedhim dhe kryetarën e kishës. Kjo filloi rrëmuja në kishë. Se kishte ortodoks, kanë qënë dhe shokët tanë aty që, të cilët, që është kjo, e filluan të bërtasin. Aty u prish skema, sepse në kishën Bizantine, në qofë se edhe një personi vetëm, kur bez gjedhja kërë peshkopit, thot që Anaxios, thot, nuk është i denjë, nuk dua unë që të jetë, nuk bëhet. Jo që kanonet e kishës e thonë në mënyrë të prerë një peshkop ose kërë peshkop i ardhur me ndimën e pushtetit shekularë, pra të pushtetit shtetëror, është i pa liqëm. Ky ka ardhur, ne e dim tani. Kemi lexuar, kemi dëgjuar çdo kryeministër, çdo president i Shqipërisë që shkonte në Greqi, ose çdo kryeministër, ministër e president që vinte këtu, në rend të parë, pjesa e parë, që me takimin me Ramizalin, në vitin 1991, në janar, ky plaku Misotaqi si ishte atëre kryeministri. I vëmë dhe busin në Dërvician këti. Ja vëmë? Po. Dhe t'ja vëmë, me siguri. Në mos ja kanë vëmë. E kam dëgjuar, po. Mase, nata bën në ashu pjellë mëndje tjetër, thonë, edhe shpresojmë të mos bëtë. Dhe, do më thënë, problemi është që në gusht atëre u bë kjo, në kundështim me kanunet e kishës, në kundështim edhe me procedurën. Procedura nuk ishte, se pastaj nga që u bëzhurëm në kishë, grupi, po tem, i ardhën nga Athina, ambasada greke këtu, me krye episkopin aktual, shkuan të hotel Tirana, edhe mbaruan aty procedurën.
Hotel Tirana. Hotel Tirana, ku në atë kohë dhe, si në çdo hotel të Shqipërisë të botës, ka bura e gratë mira, për ka dhe bura e gratë të këqinja, për jo. Bëjnë veprimet mira, për bëjnë veprimet të këqinja. Do me thënë, në një vënd që quhet Mëkati nga kisha, ti shkon edhe zgjedh kryepiskopin. Po së është kjo, ta lëmë edhe këtë, Mori dhe shtetësin nga meta. Se ka, urderon? Mori dhe shtetësin nga meta. Mori dhe, po të gjitha këto janë lëshim, po, si u bë heshti kur u shpall që nga kisha që u shpall kryepiskopi i ri, president ishte Zoti Berisha, i cili e kishte me të drejtë që e ka detyrim të vëj në bas statutit kishës në atë ko, duhet vinte firmën presidenti Republikës. Qo se si ishte dhe akord presidenti, nuk e vinte firmën dhe a i nuk bëhe. Këshu është edhe në Greqi, do më thëmë ka kisha ortodokse e kakte, një bashkëpunim, që i thonë cezaropapizm, do më thëmë që kisha është e varur nga shteti, si shteti është edhe për këtë shkëputje lufton dhe Europa, do me thënë, kisha në Greqi të shkëputet nga shteti, një që zë shbërë akoma. Edhe në këtë Zoti Berisha atëre nuk heshti, po heshti ato në shmiratim, apo jo, këshu thoshin dhe latinët e vjetër, edhe aje filloj detyren. Vetëm kur filluan fërkimet për çështjen mas masakrës Peshkpis, ku që e Zoti Beleri, që na del sot, mas 30 vjetësh na del për në shfaqet, vetëm atere, do me thënë, Zoti Berisha i shkon dhe i thotë, hirësi i thotë, ne bëm e fjali, thotë, që ju vetë jeni përkoshëm kërët kishës, këshu e keni bëm e fjali, thotë, ne tani kemi kuadrë tona që janë bërë dhe të shumë, Birimi thot për koshëm, jemi djithë të botit. Dhe unë do iki një dit. Tani do iki një dit, por edhe këtu të bëjemi serios. Para një 7-8 vjetësh, hirësia e ti bërin deklarat që dhe mua më habitit, them drejten. Por e pash dhe shumë njërzore. Isha gati të ndroja dhe opinion për rolin e ti në këto 30 vjetë në politikën shqiptare. Në zhvillimet shqiptare në përgjithësi. Kë deklaroj në një televizion grek, që pasaj u përhap në gjitha dhe gazetat greke, u botua dhe këtu kene, që unë, të ardhur koha, unë do largohen nga kreu i kishës, ato që fale shqiptare, sepse nuk është e drejta që një i huaj të drejtoj një kishë të një vëndi tjetër. Shpatje. Bëri dhe shëmbull, si do na vinte në grekve, si kur në kryet kishës kishim një bulgar. Kështu që unë, ata kanë të tyre tani, kanë kuadrët të tyre, unë e simpatizova, them drejtën, se në pikpamje njërzore është një, në fund fundit, ti e kupton që edhe që kanë dënjur në impresion. Dhe fakti që s'ka ikur mas 7 vjetës, tregon që a ish, atë nuk e lën, a ish në impresion, a i duhet, për të bërë atë që ka bërë këto dy ngjarje, të cilat vërtet janë skandaloze për të, që shkon të akon një të inkriminuar. Ka bërë dhe më përpara, mbajti anën e kacifës. Mbajti anën e kacifës, kur ndodhi fakti vrasje apo aksidenti me atë të ndjerin, Himariotin, a ideali... Po, a i që e vranë me... A, ashtu dhe. Në aksident. Tani, deklarat në e pare bëri Ministri e Jashme, brënda minutit, masi ndodhi anë ngjarje. Kërcërnuse. Bas Ministrisë Jashme, doli ky, doli Janullatosi, i cili bëri deklarat, faret pa denjë për rolin që ka, edhe për atë qyrkun që mban. Sepse tha, tani dhe ne nuk dim se si do shkoj problemi i mardhënjive ndër etnike në Shqipëri. Do më thëmë, do filloj lufta ndër etnike me këte. Do shkoj në ekstremin fare, në vënd këtë qëtësonte, të thoshte, do të sjarohet, do i bëjmë thirje autoriteteve, gjukatave, ku diun prokurorista, a i e shpalli luftën që në atë moment. Nuk dim që a do ndonë në mardhënje ndër etnike, dhe që a ndodhi masinjave?
Nuk e di, kujtohet emri e ati, mos më vjen në mend, e i Mariotit të ndjerë, Guma, diçka e tjelishtë. Guma, po, Aristotel Guma. Aristotel Guma, po. Mas një jave, një shofer greki autobuzit, në ato kthesat e Balshit, duke fol në telefon, celular, hodhi një autobus të tërë dhe vtiqen u vran tre gra, me emrin Guma. Po ishin muslimane. Dhe irësia e ti nuk tha, nuk dha asnjë. Apo jo? E ndodhi, shpesh kjo... E pra, kjo ndarje, tani, ai me sa duhet nuk e ka të qartë se çdo të thotë të jesh një klerik ortodoks në Shqipëri. Unë kam parasysh priftërinë italianë që vihen vazhdimisht kundra qeverisë të tyre për çështjen e emigrantëve, për pritjen e tyre, për kushtet e tyre, për qofte edhe këta që vinë nga Afrika, po qofte edhe neve kur kemi shkuar. Domethënë kisha ka një rol paqësues në vetvete, feja në vetvete. Feja ka padyshim jo të shkosh nga një ngjarje që s'është qaruar akoma, ti të shpallësh luftën. Do bëhet luftë, nëse kjo që, do bëhet luftë. Kush e di se ç'do ndodh tani me marrëdhënien drejtni. Domethënë, dalje të tilla të lën vërtet gojën e hidhur. Edhe ne kemi miq e shok, domethënë që janë të besimit ortodoks se këto ngjarje realisht i kanë lënë ata të pataksur kur i thon. I kanë lënë pataksur. Jo vetëm shumë prej tyre i kanë lënë të revoltuar. Po të revoltuar, po them minimale, që i ka çuditur se nuk e presin se vlerësojnë. Gjysmat i kam ortodoks në dhe... Po të gjithë kemi, more, edhe të gjithë kemi, nuk është problemi aty. Jo, jo, edhe në fit, unë kam... Po këtë bësh me... Njërë se një që janë pakëzuar si ortodoks. Ke një person, këtë bësh me një person që banë robën e klerikut të lartë, më të lartë, i cili presupozohet të ketë sjellje tilla, të paqes, si thash ju, të afrimit, të zhdukjes konflikteve. Profesor, boll të shikosh klerin katolik këtu, i cili nuk i ndihet zëri, me thonë të drejtën, për gjëra të tilla, për nuk hiq një prisë që është një Gjergj Meta që merret me punë të komunizmit, po të tjerët nuk i kam dëgjuar që të fusin hundët në çështje të tilla. Me fen duhet kujdes. Edhe e tha drejt ju atë që shteti çfarë duhet? Duhet të bëj shteti, pavarësisht se i ka lëshuar të gjitha llogoret tani. Por shteti është shtet. Domethënë fundi dhe ata janë persona fizik, edhe ata kanë një statut e rregullat të tyre, po duhet të respektojnë dhe ligjet e këtij shteti dhe këto janë shkelje edhe në aspektin ligjor, shkelje të rënda. Po, nxitje tensioneve etnike është kjo. Profesor, duke u nisur edhe nga ndërhyrja janë vllatosit në punën e censut, i cili është një veprim i cili unë nuk e di se si do dalin, domethënë rezultatet. Kemi çështjen Beleri. Çështja Beleri ku ka ndërhyrë prap fort lumturia, hirësia e janë vllatosit. Dhe është marrë me çështjen Beleri, por nuk është e rëndësishme ndërhyrja e tij, sa është e rëndësishme ndërhyrja e politikës greke. Unë kam shkruar diku dhe është një frikë imja, dua ta shpresoj të ma hidhni poshtë. Në qoftë se fiton Beleri, bëhet fjalë që fiton një zonë nga Llogaraja deri në kufi me Sarandën. Aty fillon pastaj bashkia e Finiqit, e cila mbahet nga minoritarët dhe pastaj bashkangjitë dropulli sipër në dropulli poshtëm. Pra krijohet një vijë, ajo vijë e famshme, brezi famshëm i Vorio e Pirit. Në një kohë që kjo është një bingo, se me 4.000 vota që merr ai merr një bashki e cila zë pothuajse gjithë jug perëndimin e Shqipërisë. Është një strategji greke kjo që nesër deri të kërkoj një zajednicë të komunave greke në Shqipëri. Po, kjo është madje do të thosha që me qënë se ka një historik, pretendimet greke ka një historik të gjatë, po bën 100 vjetë, të pak të në qënë nga viti 1912, kërë kryua shteti shqiptar, më shumë se 100 vjetë madje, që pretendimet të tila janë thënë hapur fare. Dhe me që më kujtohet tani më vjenë në mëndë, thënja e një të ngarkuarit me punë të Shtetit Bashkuar në vitin 1922 këtu në Tiranë.
ka qenë një Maxwell, Bale ose Bate, nuk jam fort I sakt me biemrin, po emrin e kam të sakt, I cili gjatë kohës që diskutohej në lidhjen e kombeve për Shqipërinë, që të pranohej në lidhjen e kombeve apo mos pranohej, edhe u pranua me kusht që të njifte të drejtat e minoriteteve. U bë një përjashtim I madh. Shqipëria të njifte të drejtat, si me qënë vitin 2023, kur jemi neve, bukur shumë të drejtat e minoriteteve. Minoritetet ja përcaktoi lidhje kombeve, janë minoriteti grek dhe minoriteti malazez, këto dy minoritete. Sot kemi 10 minoritete, I kemi bërë vetë. Dhe me standarde ndërkombëtare nuk ishim se I kemi bërë minoritete kombëtare, mos harro. Po. Nuk I kemi bërë minoritete lingvistike, kulturore, siç I ka bota. Apo ja. Po. Janë 4 minoritete që si një fas kush, rom, egjiptian, arumun dhe që si janë minoritete lingvistike mund të jenë. Pikërisht, në atë kohë jemi 2022, në Greqia u hodh në sulm. U njof detyrimi I shtetit shqiptar të njof minoritetet, dhe ku janë minoritetet, minoritetet Koça, Gjirokastra, Bori e Piri, me të gjitha baterit. Dhe ky thoshte nga Tirana, Maxwelli, Amerikani, thoshte, në qovë se do realizohen të gjitha këto kërkesa të egzageruara, grekve, shteti shqiptar do dizintegrohet. Në thonjë zërë, kjo është fare e sakt, si emrin e kam haruar zotnis, por këtë ka thënë. Dhe, ja ku jemi tani, çështja e marës nuk ka qenë fare, Shteti Shqiptar u detyrua nga lidhje kombeve të paraqiste listën e fshatrave minoritare, sepse u përcaktua se minoritete duhet të jenë të grumbulluar, të jenë komunitete kompakte, a ishë minoritet, se ti mund të jesh me grek natyrisht, je në Tropoj, a je në Shkodër, njifesh si grek, si që janë njohur, se në kohën e socializmit apo jo punonin edhe ata gjithandej, e kishin që ishin me kompsi greke, por si minoritet ingulitur në një teritor, duhet ishin komunitete kompakte. Realisht, Dropulli, në Delvinë, ku diun ku, të gjitha këto, Union. Në atë listë nuk figuron as Himara, as Dërmiu, as Palasa, dhe nuk u skandalizua, as greket nuk e skandalizuan. Nuk është se bëna një zhurë. Dhe u paraqitoi listë dhe u hapën shkolla në ato fshatra. Dhe u tha vitin e parë, se çdo vit duhet paraqitej një Shqipëria vunë në thot një autor Gjerman Kleving, thot ju vu sovranitetit në vitin 1921 të Shqipërisë ju vunë, sovranitet Greqisë u vunë në sprovë të rëndë shumë. Çdo vit duhet paraqitej sa shkolla. Shqipëria si ishte akoma shtet atëre, Që vit në parë paraqiti një listë që ishin hapur një 56 shkolla, gjeleshin dhe një 15-20, aq 80 fshatra ishin, në raportet e tjera futën, Himaras figuron hiq, jo vetëm kaq, por kur zogu I mbylli shkollat e huaja private, po jo vetëm greket, u mbyllën dhe italianët, dhe me italianët pati përplasje që një nga arsyet që filluan të prishen marrëdhëniet me Italinë e Mussolinit, Atere, Greqia e hodhin në gjykatën e Hagës, shtetin shqiptar, për shkeljen e drejta e minoritetit, në bastë të zotimit që kishte marrë lidhjen e kombeve, dhe gjykata ndërkombëtare I dha të drejt Greqisë, dhe u detyrua zogut që të hapte shkollat greke, si që hapi dhe ato private italiane, fetare, tjera. Problemi është që Gjatë kohës që zhvilloi gjyqi në Hagë, të gjitha fshatrat, banorët e fshatrave, dërguan peticione, fshatrave minoritare të ne, dërguan peticione në gjykatën e Hagës, në mënyrë të pavarë, jo në përmjet shtetit shqiptar, as në përmjet shtetit grek, I quan direkt. Dhe në ato peticione mungon
ndonjë firme himario dhe i duam shkollë greke neve në Himar. Nuk ka Himar aty. Janë të gjitha fshatrat e tjera. Të Dropullit, të Delvinës, mm-hmm. të Vurgut, e kupto? Himara nuk figuron. Dhe mbi këtë bazë, nuk ka pas shkollë greke në Himar. Shkolla greke në Himar është hapur, e hapi Zogu. Zogu, si që leviste këshu, u prish me Italinë atere, u prish keqme, jemi në vitin 1937, ishte prishur, po thuaj, përfundimisht me Italinë, kishë filluar të kërkonte kredi nga thuati, nga Jugoslavia dhe nga Greqia. Nga këto dy vënde, kërkoj kredi se si jepte më para Mussolini. Dhe atere bëri këtë lëshim, ju bëri lëshimin në presionin grek, që do hape një shkollë në Himar, ku shkolla do ishte në gjuhën Shqipe, po do bëshin dhe mësime në gjuhën greke. Gjuha huaj do ishte dhe greqe. Po në këmbim, shteti grek do hapte 10 shkolla Shqipe në Çamri. Do më thënë, embulloj me këtë. Po që ndodhi? Ata në Çamri nuk e hapën. Kë e hapi. Kjo është historia e hapjes e shkollës greke në vitin 1937. Nën presion gjithmonë. Nën presion po kshu, presion të fuqishëm, e kupton? Dhe pas çlirimit sigurisht nuk u hap shkollë greke në Himar sepse popullsia shqiptare padyshim duke ashtu ishte e njohur nga lidhje kombeve niveli më i lartë. Edhe filloi presion në sa ndodhin ndryshimet demokratike në 90-ën, në momentet e dobësisë të ndrimit të pushtetit, vjen re dhe kur ndryshon qeverit, do kesh një vizitë të rëndësishme nga vendi fqinj këtu për të marrë koncesionin e radhës, domethënë. Jam besuar. Kështu që kjo është dhe historia e Marës, për sa i përket nga ana historike mos flasim pasaj. Megjithatë profesor edhe në anën historike do flasim, sepse e vërteta është që bashkë me ne kemi këtë zakonin që kur na marrim natë vjerën shkojmë flemë me mulligjin dhe aty domethënë historikisht në bazë të një studimi që ka bërë Eduard Zaloshnja, vetëm 10% e popullsisë voton PBDN-n. Të tjerat janë vota të shqiptarëve. Ose kemi një transferim votash. Domethënë në këtë rast mendohet që një pjesë e votave janë transferuar ose nuk ka dalë të votojë trupa shqiptare e votuesve, çka bëri që Beleri fitonte me 4000 vota. Ore themi që kanë votuar edhe në Kuq. S'do na lënë të kalojmë në Kuq, po letja u themi, edhe jo pak vota, ta marrë Beleri me para, i ka marrë dhe ato, me korupcion. Ka votuar dhe nga Vranishti, që duhet të ambyllim, Vranishti, një zëmre e Laboris, Kuq, kam votuar dhe ata. Por kam votuar se cili, edhe ata që kam votuar, e thonë, e bërë nga halli, se më dhanë, më bënë, do më thënë, e keqja është dhe brënda nesh, ta themi. E keqja është dhe brënda nesh. Po, ky 10% që voton, po bëdë njënë, që fletë greqisht. Sëpse, aty ka pretendime që, ore, gjyshja ime ka folur greqisht. Po, mërë, po. Do me thënë, ky pretendim është vetëm që të sjarohemi, palasi marë dërmi. Po. Sëpse vunoj, qeparoj, piqerasi, borshi është dhe mësliman. Kull, si pilur, e tja nuk bëhet fjalë që të flasin greqisht, as ekziston nga. Po këto tre fshatra, tani, vetëm një shtet i fandaktur si Greqia mund të kërkoj që për tre fshatra që janë vetëm, le themi, 12 km gjithë, sa ahim duke të janë largë një rëtjetë. Janë piket e radhës, i dashur, janë piket e radhës. Janë piket e radhës. Ajo, dhe këtë... Tre fshatra greke mund të gjendë edhe në Marsej. Tre fshatra greke ka dhe në Odesa, po nuk... Po, pa dyshim, për ai nuk thot që janë tre fshatra. Ne tani themi, e thonë historianët e tyre më të mëdhenjë, shef, në 19, papari Gopullës, edhe to tre fshatra thonë ata që flasin edhe greqisht. Nuk thonë ata që fletë vunoje, ku diun, ata që kanë pilure, kullësje, që paroj, jo. Ato tre fshatra thonë. Deri në fillim të shekullit të 20, historianët grek, këtë thonë. Tani është rritur pjaca. Kjo është për të ardhur keq, që lëshohet gjithnjë e më shumë, dhe ata gjithnjë e më shumë, dhe mua më ka ndodhur me kolegë grek,
profesor, që kur i flet për këto gjëra, i flet dhe me dokumenta, i thonë, ai çuditet me sinqeritet edhe ti kupton që more janë të indoktrinuar, janë ka marr fund. Është kjo që ato janë indoktrinuar se ka 200 vjet shtet grek që bën këtë propagandë me shkollë, me presion, me kushtëzim, do ti të bësh nën punën si shtetit grek, do të kesh privilegje, do të kesh shtëpi, do të kesh shkollë, do të kesh atë e këtë. Ti duhet thuash, thot në një pari kushtetutës, ti do të deklarosh je grek, se Greqia është vendi grekëve, dhe që je ortodoks. Alternativë tjetër s'ke. Edhe këto i kanë vënë edhe grekët vetë, edhe studiues grek, i kanë thënë edhe të huajt po e po, por profesor. Në nivel zyrtar, politika greke kjo është. O, thash, një politikë që në raport me Shqipërinë ka qenë gjithmonë problematike, shpeshherë armiqësore. Të kujtojmë në vendi vetëm që nuk donte që të kishte shtet shqiptar ishte Greqia dhe bënte marrëveshje që në 1860 me Serbinë ku do ta ndajmë që problemi, që do e ndajmë ne të dy, po, po ku do ta ndajmë tani në Shkumbin apo diçka më sipër, ë, deri në Lezhë. Ndërkohë, profesor, ata ju kanë marrë toka dhe bulgarëve dhe maqedonasve. Po të gjithëve kanë marrë, se kanë qenë të përkthelurit, vazhdojnë, ata falimentuan si shtet, apo jo, në 2008-ën. Po. Falimentuan si shtet. 200 ca miliard dollar kanë fluturuar me avion që i çoi Europa. Dhe pse falimentoi? Për këtë politika shoviniste në raport me fqinjët. Se kur ndodhën ndryshimet e viteve 90, Greqia pretendoi të marrë një rol drejtues në Ballkan. Të drejtonte, të bënte ligjin. Ja njohu dhe Evropa në një farë mënyrë atë rol. Dhe këta vazhdoi me paratë. Me paratë e Europës botonin tekse, paguanin pensionet. Pse u prem pensionet? Pse ishin paguar me paratë e Europës deri atëre. Se edhe është dhe kjo. Domethënë, Europa ka, po edhe Europës duhet i thuash ndalje, kupton? Edhe Europës duhet i thuash sa të vërteta, se nuk i din. Kemi qenë diplomat për ca kohë, të dy. Sidomos. Edhe i thosh që ka një ligj lufte hapin syt, domethënë nuk e din. Morta kam thënë dhe para 5 vjetër i thosh ati. E kish haruar atë, se kish marrë seriozisht. Ligj lufte më, kanë dhe pësi është e mundur. Po, këto duhet i thonë qeveritarët, njerëzit e pushtetit. E vërtet është. Profesor, tashi, e vërteta e këtyre tre fshatrave, si është, këta janë grek, janë bilingual, janë, se flasin greqisht këta? Se flasin greqisht, nuk kam folë vetëm greqisht këta. Të them një letër unë që i bëjnë, se për fat nga Himara, ka shumë korespondenca, ishin një vënd në breg detit, kishin njerëz që dinin të shkruanin në gjuhë huaja, në greqisht kryesisht, priftërinjt, papagët e fshatrave, një fshatra patra një greqisht e dinin. Dhe i shkruanin dhe deri mbretit perandorit Austrisë Maximiliani, i shkruanin mbretit të Napolit, mbretit të Spanjës, i shkruanin dogjës Venedikut, dhe pasaj i shkruan deri ke Caresha, se ishte femër në atë kohë. Katerina. Jo, para Katerinës. Elizabeta Petrovna ka qenë para Katerinës. Dhe në vitin 1750 arritëm kjo, këta i shkruaj një letër Elizabeta Petrovna. Se dhe i thonë, që ne Himariotët, në njurëmët e të parit tonë, Gjergj Kastrioti Skënderbeut, 1756. Po ju dërgojmë këtë letër me pano Bigjilin. Bigjili, i cili, thot letra, është nga familja e parë e dhërmijut, nga dhërmijut Bigjilet. Familje patriotë është vërtet, sot e kësaj dite. Do shtatë vetëmi të thonë, me plot gojnë jemi shqiptarë dhe në televizore ka thënë një. Indjeri foto Bigjili më thonë që nuk jeton më, nuk e kam takuar. Edhe thonë që ne me thotë kemi gjunë Shqipe, jemi Shqiptar, kemi gjunë Shqipe, por më të diturit nga ne, si pano Bigjili, që po i si letrën, din edhe italisht, edhe greqisht. Se bënin trekti, makar bënin dhe pirateri,
himalajotët përmenden për këtë, si ulqinakët. Do ishin një alter ego e ulqinakëve në kuptimin në vitin në shekullin e 16, 17, ka pas, si të thuash, bënin, ishin detar të shkjuar, bënin tregti, të ndershme, theme, po bënin... Në kote lirë bënin... Po, piraterie bënin gjitha, bënin dhe venecianët që ishin si shtetë këshu që ruanin kunder piraterisë dhe bënin pirateri që shkeme të. Kur s'kishin grur, rëmbeni në një anje qovë dhe franceze që, ose italiane që shkonde në Ancona, e rëmbeni në anje me grur dhe qonin ushqenin venecianët. Dhe, pirateri që edhe e mbrojtur nga shtetin në atë rast. Kështu që i mariotët kanë qenë dhe ne kemi shumë pak raste nga që në të shkruar shqiptarët kanë qenë gjithmonë deficitarë. Se kanë qenë. Shumë pak raste, shumë dhe është një Mark Gjini në fundi i shekullit gjarë 1595, a i në një letër të ti shkruan, kombi im shqiptarë, me pathos, kombi im shqiptarë. Kjo ndodhe në Imar, po në Imar ndodhe shpesh. Një Bigjili, një Gjon Bigjili, dhe kështu e shkruan ai, e ka shkruajt italisht letrën, që e qonë këti qeveritarit të Korfuzit, italian, që ishin venecianët. Po. Edhe i thotë, unë Gjon Bigjili, në emër të shqiptarve të Dërmiut, po ju njoftojmë se kemi dalë në malin e Karaburunit, edhe po ruajmë, po shojmë mos vinë anijet turke të tjera e tjera. Po, unë me shqiptarët e mi të Dërmiut, do më thënë, asë diskutohet, regjistrat kadastral Osman, që janë dhe botuar. Emrat e himariotve, të dërmiut, të gjithë bregdetit. Emra shqiptar, pa autentik shqiptar, krudo shqiptar, të themi. Gjin, Gjon, Det, Mark, Nik, Kol. Emrat të til, pan shqiptar, që kanë qënë deri, atere kanë qënë, emrat kanë qënë, është karakteristik shqiptar. Për emrat e krishter, për emrat e kalendarit krishter. Është Gjin, nuk është Gjovani, është Gjon. Është Mëhill, nuk është Mihal, është Mëhill, si në Himar, ashtu është edhe në Shkodër. Mëhilli është Mëhill, Mihali është Mëhill, nuk e njofin ndryshe shqiptarët. Pasaj, në pushtimin Osman, filluan ato proceset e akulturimit të tjetërsimit, pasaj dhe filloj Mëhili bëhet Mihal, edhe Gjoni bëhet Jani. Këto janë fenomene që ndiqen edhe brënda një familje. Brënda një familje ndiqen nga viti në vit, si të thosh. Por, i mariotët, vetë, se jemi të censusi, vetë identifikohen si shqiptar, si pasardhët të Skënderbeut, dhe Himara u bë mas epopesës Gjerkas së Skënderbeut, u bë vatra e kryengritjeve anti-Osmane. Himara në kuptimin e gjerë, të themi të 55 fshatrave, ishte 53 fshatra. Labëria, Kurveleshi dhe Himara e gjitha quheshin në atë kohë, bile shpesher dalin me emrin Arbër edhe në këngët. Vasha jonë arbërore të tjera të gjitha janë quaj Arbër gjithë kjo zonë. Shpesher dhe Himar, sidomos të huajt, nga që Himara që vitrina që vëndi parë që balafaqoshin, kur vini nga përëndimi, kishin lirje pa dyshim, kishin, do më thënë, ishin të qytetruar i mariotët ishin luftëtar, ishin stratiot, i njifte gjithë Europa, kanë luftuar deri në Holland, e deri në Poloni, stratiot, himariot, lebër e të tjerë, do më thënë, arbër. Që që gjithmonë janë identifikuar si asnjëherë nuk ka ndodhur si grek. Ata vetë jo, po as të huajt asnjëherë si grek. Si shpjegohet, profesor, që gratë flisin greqisht? Shiko. Për shembull, unë njoh një person, është nga Dhërmiu, dhe nëna ime s'ka ditur shqip, më thotë. Po, ja të them unë, ka, edhe është edhe kjo është e vërtetuar të paktën 2-3 arsye dihen. E para që del vazhdimisht është që gjatë kryengritjeve që bënin himariotët edhe lebrit bashk, se ishin një deri në far momenti, pasaj u këtë në fen
ata të përtej mali, thonë dokument, ata të përtej mali, në më thënë, lumi po, Vlorës e Labria, e Mirfil të themi, dhe kur bëshin të krye ngritje, këta i qoni familjet në Korfuz, se krye ngritjet, shpesh, shumë shpesh, i nxiste venecianët e Korfuzit, që ishë venecianët në Korfuz. Po, për di do thuar prapavijen nga Turjve. Dhe bënin paqe veneciane, t'i fusni shqiptarët në luft, gjakoseshin shqiptarët, turqit pasaj bënin paqen dhe kornin fitore, si thua shfrutet, bënin me port në lartë marveshje, edhe të shkret shqiptarët gjithmonë dëshpëruar, në lanë vetëm, në lanë për balë hakmarjes turke, në lanë venecianët. Kjo ka qenë një modus vivendi midis shqiptarëve dhe venecianëve, që del shumë bukure dëshmuar nga dokumentat. Pra, i qonin familjet gjatë kohës që ishte kryengritja, i qonin në Korfus. Mirë po, familjet rinin 3 muaj, 6 muaj, edhe një vit, edhe 2 vjet, disa përjetësisht. Korfuzi ka pas një popullsi... Nëse ju digjeshin shtëpit ose... Pa tjetër digjeshin shtëpit ose hitet dorë, zhgënjimet që pësonin luftëtarët e këto i marjote e që, shkonin bashkoheshin me familjen edhe rinin. Kjo është një rrugë që familjet, gra e fëmi, kalonin një pjesë të mirë të kohës në Korfuz. Ku gjua, pa dyshim, jo institucione se ishte italishtja, veneciane, por gjua e popullit ishte greqisht. Dhe shqiptarët që shkonin aty, mësonin greqisht, detyrimisht. Jo që greqishtja të themi, nuk qena gjuhë kinesqe e largët aty. Ka qenë historikisht, po marrëdhëniet kanë qenë tregtare, gjithmonë ata që bënin tregtime. Ishu duken me sy, mund shkosh me varë. Një arsye dytë e greqishtes, është dhe kjo që dhe këte dëshmojnë burimet. Që kur u bë ikja madhësive në fund shekullit 14, nga gjithë jugu i Shqipërisë, nga Epiri në mënyrë masive, në drejtim të Stereja Eladës, i thonë ata, Greqisë qëndrore dhe Peloponezit. Kjo u shqiptarizuan. Po thuaj, Peloponezi u shqiptarizuan e një masë të madhe të ti. Të stërmadhe, më mirë të themi. E, këta masë, basi qëndruan një shekull aty, filloi pushtimi Osman dhe aty, njëkohësisht me Shqipërinë, dhe aty filloi pushtimi Osman. Dhe shumë prej tyre ikën dhe formuan ato ngulime të arbëreshe në Italinë e Jugut. Shumë shqiptar arbëresh të Italisë e Jugut kanë ardhur nga Greqia, nga Peloponezi. Jo nga Shqipëria zyrtare. Jo nga Shqipëria, të themi, por kanë një pjesë edhe nga Shqipëria, kanë marrë anijet. Por një pjesë e mirë kanë ikur nga këta të Peloponezit e të ishujve, Specia, Hidra, Poros, ato, Eubea, që i thonin Salamina, që i thonin Kulluri, nuk njife më Salamin, njife Kulluri, në kishin vënë shqiptarët emrin i vun ishullit Salaminës Kulluri, edhe u vendosen aty. Kur erën turqit dhe aty në Greqi, pra në këtë qëndroren dhe në Peloponez, pati prurje një rikthim në vëndet e tyre, dhe një mare kemi të dëshmuar me 3-4 familje, një ka qenë kladhe, për shembull, një krokodil, kishte dhe emrin të tmeshëm, ai po luftari i tmeshëm, kishte qenë vërtet kladha që ishte nga Imara. Ky bëri namin Peloponez me kryengritje kundër, ju përvesh dhe me qenë se venecianët bën marrveshje me turqit dhe u paqëtuan, ky ju ra dhe venecianëve, veç turqëve, ju ra dhe venecianëve dhe spati më vend aty, iku dhe erdhi në Imar me kryengritjen e Gjon Kastriotit, ku erdhi Gjon Kastrioti. Në Imar. Ky ishte arbëresh. Ky ishte nga të Greqisë, kishte 110 familje e tij që ishte vendosur aty. Ai qartë. Por u kthye në vendin e tij. Po kshu edhe një dy, një griva se një dy familje tjere që janë të dëshmuara historikisht me dokumenta. Kjo edhe kjo ka qenë një tjetra është pasaj, thash raportet e hershme. Ore, nuk priashtohet që të ketë ardhur edhe në i tregtar grek e zhvendohet. Kishte tregtar grek, si që kishte hebrej, apo i gjën edhe në edhe një marë. Ka pasur hebrej një marë. Dhe dërmi, po, kanë gjën, kanë ardhë nga Vlora.
Edhe u vendosën në Dhërmi. Është një familje, Oirbach, që është, ka shkruar Indiri Fatos Bajaku, ka shkruar një artikull jashtëzakonisht mirë për këtë familje. Që sot e kësaj dite i takon i shef që janë me bjond. Po ishin hebrej të Austris, të cilët kishin marë në sipërmarje karantinën e Vlorës. Të Vlorës, të portit Vlorës, që në vitin 1830, dhe familjarisht e trashguan. Një pjesë e kësaj familje bëri krushqi me një familje nga Dhërmiu dhe vendos në Dhërmi. Sot e ke Oirbachun, e kam takuar unë një, edhe të rëgonde që ishte, do më thënë, ndryshe nga vëndasit e tjerë. Oh, për jo, për kështu ke edhe janë beltojat, për shumë që janë Shkodranë të martuar me një Dhërmia. Do me thënë, ka të tila shvendosje, ka Shkodra në... Po, kryesoria në gjykimin tim dhe si që ma japin dokumente... Jo, nuk më duket që di që edhe në qofë se ke janë 10% që votojnë për PBD-1, pra sikur edhe 10% e i Mariotëve t'jenë grek, nuk e harin atë pikën e rëndesës, nuk e saturojnë Himarën që të quhet një bashkësi greke. Absolut. Shiko, në Himar, prandaj them që roli ka qenë i keq edhe i kishës ato që fale në këto vite, sepse ju e dini rastin, para Belerit ka qenë Bollano, Zoti Vasil Bollano, që me thëmë drejton ishte një qik klasë më i lartë se kjo që se i Belerit. Edhe në pikpamje të artikulimit, nuk që e burë, kështu që e burë i zgjuar, Bollano tani janë nga përgonati. Edhe e nxora unë këtë, sepse ma tha një plak, një herë që isha në përgonati, se përgonati është fshati im, i timeti. Keni nxjerë nga të tëra, jo? Këna e prish i qefin fare, pasi. Do më hoj dhe unë, do ndroj originë, do të qëja më progonati, do gjenë e më në tjetë. Jo, atë lapidarin që është aty, e mbanje, kuronje, me emrat, më duke të janë dhe barezat e disa të rëndë, atë gjatë lusë nacionalë qërëntarë, në progonati. Po, që është, mimirë është, tjetër faqe e lavdishme, a është e lavdishme historisë. Këto janë histori turpi, që ojmë në... Po, pra, po... Po them që... Ju keni nxjerë dhe atë, zdo fisa ka një pisa, po jo. Po. Dhe atëre më tha një plak që, ore, edhe më tha dhe vargjet e këngës, madje. Bolla not qësoj trimi pati, zhupa të nga progonati me i fjalë. Bollano është një familje e fisit madhë të zhupajve. Zhupaj gjënë të gjithë gabërinë, kupton? Zhupa quhet kapedan deti në slavisht. Është originë slave, por është familje shqiptare, fist istërlasht, jasa i zone. Unë njofë plot njërës nga i fis. Edhe këshu e nisa unë atë dhe kur më kapin i marë një buri vjetër, plak, që ishte fis me Bollanon, që ishte kryetar bashkijet, edhe më kapi o djallë, më thajtë, e ke mirë të jetë punë, thajtë, shu jemi ne, thajtë, nga zhupat e progonatit jemi, ne Bollanon, thajtë. Por neve, thajtë, unë i bajtë lidhjet, a ishte bari, kishtë qënë tërë jetën, po ishte 2 metrë, ishte ndosh i kuqë. Edhe më thajtë, i bajtë lidhjet dhe të misisën, progonate me, kemi misie, kemi. Kjo frymë është prishur të një, kuptonë, kjo është roli negativa asaj që thamë. Kur kjo thotë të një, kryetari kishtë dhe kefale, thueni që një ortodoks. Moskini frikë. Thueni që jemi grek, moskini frikë. Këto janë darje që... Jo, stimulimi një krizë. Injektohen. Kjo është stimulimi një krizë. Kjo është realisht, kjo është padenje, në rrath parë është padenje për njëri të... Profesor, nuk mund të mohojt edhe një tërheqje shtetit shqiptarë. Do me thënë... Do të themi tjera, më duke se thamë bolë, më të themi dhe të tjera. E dhe me kajtë. Të të themi edhe një tjetër gjë para pak vjetësh. Para pak vjetësh. U inicua një liqë. U inicua, si pune atyre të kishave, që në qovë se 300 vetë kërkojnë të jenë minoritet, atyre jepë drejta e minoritetit. E mërë veshti? Tani që kemi hapë dhe turizmin, bëjnë 300 vetë aty në orikumë, për shëmë. Bëjnë 300 vetë, ore, jemi që jemi, pëthemi që jemi, hajde jemi, që atëhemu, kanadesë, edhe kryojmë dhe
komunitet kanadez, edhe i jep qeveria ajo. Se aron që ka detyrime ajo, ti bëre 9-8 minoritete, e para një herë ti je një, ne jemi një kombaq të themi homogen, si Kosovarët. Kosova ne bën shtet multietnik. Në një kohë që aty... është një shifër, do më thënë, që nuk e gjenë asnjë vend. Gjithashtu dhe ne, akoma më shumë. Ti e bërë multietnik, se thua, tani do shkruhet në të gjitha ato librat, që Shqipëria është një vend multietnik, sepse ka 10 komsi, ka 10 minoritete, e ku dion. Jo që fillojnë pasaj, se do të duan gjutapin në shkollat, paguaj shteti, duan dokumentat në zyrat e shtetit. Kam filluar, shkavur shkolla bulgare në shkolla bulgare në Dibër. Dhe dikush është e bukur që ambasadorja bulgare kishte qenë kur u bë inaugurimi i shkollës, mbase se dinte ambasadorja bulgare, po se dinte as kryetaria përfaqësuesi i ambasadës bulgare, po se dinte as kryetaria e bashkisë që inauguroi shkollën, është hapur në Dibër, nuk e dinte që emri shkollës dhe busti atij shkollës që e vran nga bulgarët. Gjatë rezistencës, ishte një ndër prisit e asaj zone ku dhe bulgarët e kishin kapur dhe e kishin vrarë. Do më thënë, kjo është një ignorancë e madhe, po është edhe një shturje madhe. Morebë, e bën dhe shesh, po themë, konfliktesh të tjerëve. Se ne dim, dani, Maqedonësit kanë konfliktin me bulgarët, me njëri tjetëri. Maqedonësit thot, janë Maqedonas, thot, ata të gollobordës, apo ja. Bulgari thot, janë, Bulgari thot, dhe ata të prespës janë të mitë, thot, janë bulgar. Dhe ti sjell edhe një konflikt që zhvillohet jashtë kufijet tu, ti e sjell në këtë vend. Dhe akoma ti nuk e di historinë e asaj popullsie. Pse flet slavisht? Gollobordasit. Po, pse vjet slavisht? A janë nga ata që shkonin e që ndërtonin shtëpi që kishin profesionet, janë ato të profesioneve, po që punonin me vite të tëra, si që shkonin sejmen ushtar këta në urën e qabes, a kupton, 17, 18, 20 vjet, dhe këta shkonin të shkretët, shkonin punonin. Në vënde kishin klientelën e tyre, që mund të kishin në Serbi, mund të kishin Maqedoni, mund të kishin Bulgari, e kupton, dhe këta eshin pasaj, masi bëni një shuk me para, Zotë jetë që di që ne jesur të kthehen edhe familjet e emigrantëve tanë që kanë qenë në Itali, që u flasin fëmijëve italisht dhe fëmijët dinë italisht. Do më thënë, është një fenomen që ti mund të shpjegosh edhe sot. Në pleqirin e tyre, ata mund të kthehen në Shqipëri dhe bëjnë një grumbullim në Orikum me thonë, neve jemi minoritet italian. Për fat Italia nuk është e fandaksur si këta fëqinjë tanë, zerbët edhe... E bëjnë për sportë? E bëj për sport, duke pirë birë aty, thotore, u bëm 300 veta ne, që nuk a shumë, marim një pashaport, më a shumë. Për duen e 10, për shumë e duaj filani se bëjë, e kolaj e kemi atë punë. Profesor, ajo që duhet thënë, ju edhe e përmëndët po lëshimet që bëjmë ne të vazhdushme, po kjo vjen ndoshta edhe nga opozita shqiptare, shiko për shumë, Greku është i qartë, Greku thotë, opozita shqiptare shkone e thotë, kjo po bëhet për pronat, se Edi Rama do t'ju marë pronat, do me thënë, ajo që të bëmë për shqipi është ullja e çmimit që i bëjmë gjithmonë vetës neve. Ke kape drejt këtë se opozita ka rol të jashtëzakonshëm. Hajde të themi, opozita ose qeveria është në pushtet, ka halet, ka ato dhe mundet të lëkundet, po opozita nuk ka asë një arsye pëse të lëkundet. Dhe është e çuditshme që në rastin e njohjes de facto të hirësisë të Janullatës në 92-shin. Fort fluturisë të. Nuk pati asë një reagim nga e majta që ishte në opozita, po ja. Absolutisht, pati një lëvizje intelektualesh, e kuptonë një. Kryesisht ortodoks, tradicional, fanolist, dhe që bërtistin edhe fanoli në kishë, kërë bëjo e gushtit, që thashën grushti kishës, autokefale, u hapën pasaj varezat, u bën varezat në grykën e këllësyrës, për cilat pati debat pa u bërë. Ato u bën fakti kryer
Në vitin 2004 i kam parë unë kalova në Këlqyrë, shumë, që janë këto? Se vijan nga jashtë, si që di, ishim bashkë në Itali me shërbim. Edhe, shofë, që në kam bërë këto, po aty u bëjnë të e luftë, që s'kanë vënd që do bëjnë, e këpëton? Këto janë një piket e helenizmit, edhe ashu përdoren. Kam filluar shkojnë me autobuza, prit kur të bëjnë dhe hotele aty, eto, do me thënë, ndryshon pejsazhi, ngrihen kisha aty ku s'ka pasur, kisha të stilit, jo kisha shqiptare, si që kemi kisha me gure, me tullë, me kloasonazhe, i din ekspertët ato punë, kanë kisha, do me thënë, bëra si në kuti, e kupton? Tipike e greke. Bëra si ato matrioshkat ruse, që lindin pip, një me madhe, një me... Kjo, kam iden që edhe Hoxha, pavarësisht se e përmendim si një regjim nacionalist, ka bërë lëshimet e veta, për shembull busti Telinit, është hequr dhe s'është vendosur më. Enver Hoxha mund t'a vendoste. Qeverit që erdhën brava mund t'a vendosnin. Kanë frikën e greqismës, sa kuptojë. Në Grykën e Këlqyrës ka qenë monument i batalionit Firenze, në mos gaboj që u masakruan. Nuk është... Tani, busti i Telinit është një çështje tjetër. Por aty në Kodër, poshtë, ku shkon për Këlqyrë, ku thjesht e Ure Leklit, po. Ka qenë një lapidar shumë i dukshëm për masakrën që ka bërë 914 në maj grekët, ku kanë vrarë 320 fshatar të Hormovës që i morën, i grumbulluan në Hormov dhe i quajnë në kishën e fshatit Kodër, i cili është fshat ortodoks, dhe në kishën e ati fshati i masakruan dhe kur shkoi komisioni ndërkombëtar nga Vlora, se ishte jemi në 14-ën, ishte në Vlorë komisioni ndërkombëtar, me një general holandez dhe me një mjek holandez, ata u pataksën kur parë që muret e kishës ishin, thot ai me mbeturina truri, domethënë, si kishin vrarë brenda në kishë, s'kishin pyetur fare. I kishin varrosur ca gropa të cekta dhe thot në raportin e tij generali morëm ca rigjin që i gjetëm aty rrotull, që i nxorën kufomat, që kishin ditë që ishin varrosur, dhe i gërmuan gropa më thellë dhe i varrosën. Tani, në kohën e Enverit, u vu një pllak aty, që këtu janë masakruar 320, në datën kaq, 320 nga shovinistët grek, me emër, nga shovinistët grek. Në kohën e demokracisë u hoqa jo. Identifikimi grek. Janë vrarë nga shovinistët. E kupton, edhe u hoqa jo grek, mas para ca vjetër, sa kshu grupe patriotike aty, shoqata patriotike, e rivendosën, si qishte. Do me thënë, nuk ka munguar një loj sensibilizimi për gjitha librat që flasin për rolin e Greqis në zbutjen e kryengritjeve shqiptare në jug të Shqipëris, inkurajimi në veri të Shqipëris, po jo në jug, sepse Greqia kishte goxha mirë punët me Turqinë dhe e dinte që do i glabëronte këto toka, kështu që nuk donte të vijej piket hipotek shqiptare, që një kryengritje, një plasje kryengritet e jugut në 1911, që organizoi Ismail Kemali për shkakun, ato ishin, si thua, ishin një, jepnin një identitet. Mesaj, një identitet. Identitet, edhe vini dhe një hipotek, që kjo është toka jone, e kupton? Ata kanë bërë çdo gjë për ti, dhe janë bërë bisedime, që me Ismail Kemalin, me Faikonicën, me Fanolin, që aman, në jug mos gatroni kryengritjes e do. Me zgjedhjen e paqësisë ose ashtu. Por kjo është një politikë mirë po që këta diplomatët tan duhet hapin dosjet që të duhet lexojnë një çik se fillon sot politika me Greqinë, me një përqafim që mund të bësh ti me ministrin grek, e kupton? Jo, ministri grek ku vjen është i qartë fare. Janë shumë të qartë. Ka probleme të... Ndërkohë, unë shikoj që çështja çame, në qofë se do ishim në një real politik, ata
kur ngrin çështjen e minoritetit ne duhet ngrinim çështjen çame, kur çështja e të larguarve, çështja e pronave të tyre janë plag të freskëta që është mirë po janë harruar. Po i ketë gjallë, ne kemi 200 e ca mijë çam tani që i kanë teritori, janë forcë madhe, kemi parë dhe që të nxjerrin dhe 5 deputet kur duan. Kur duan, janë forcë madhe vërtet, po. Janë forcë madhe, nuk mund t'i ignorosh. Jo që është një tragedi që është bërë në sytë e ndërkombëtarëve, në sytë anglezëve, të amerikanëve në atë kohë. 44, 45. Dhe tani janë edhe dokumentat e deklasifikuara të amerikanëve të anglezëve. Janë të gjitha kushtet dhe e di çfarë është e keqe me çështjen çame që është për tu tërbuar, jo për tu revoltuar. Sepse kur erdhi Mitsotakis si në 91-shin takoi Ramiz Alin, ai angriti çështjen çame Ramizi. I angriti, me forcë, madje. Dhe Mitsotakisi tha, neve mund të shohim çështjen e pronave, të çamve, po që të kthehen, ama e hapi një korridor. Kush flet tani për kthimin e pronave? E hapi vetaj për t'i shptuar asaj tjetrës, presionin, ai u dorzuan dhe la hapur që për kthimin e pronave. Mirë, pa jo duhet si një gosht që duhet goditur vazhdimisht. Ty të vjen kryeministri, të vjen Karamanlisi, e pyet gazetari kryeministrin e kohës, Tonin, i thot, çfarë mendoni ju për çështjen çame? I thot, ai e di ky, thot, nuk di gjë, unë e di miku, do më thënë, nuk s'kam, punë unë, e kupton, të tilla gjëra. Anullimi i vizitës Papuljasit, kujtohet 2005, remendet. Po, dhe reagimi i brëndshëm është skandalos, do me thënë, i shtypit pranë qeverisë në atë kohë. Ishte qeveria Zotit Berisha. Zotit Berisha, sa kishë filluar. Ajo ka qenë në janar 2006 më duket, ose në dhjetor, ajo vizita. Unis Papuljes e Makin nga Athina, unis presidenti jon nga Tirana, dhe kur mbriti Papuljes në afërsi të Gjirokastrës, këshu dëgjon që po bëhet skandal sa çam paqësor këshu me parulla, madje parulla miqësore, mirë se erdhe presidenti zoti Papuljes me lule me këshu. Dhe ju kthye në mënyrë demonstrative, kupton, dhe sa bëhet një hap me u bë me zotin Rama 2013-2014. Problemi çam u shtruan në programin e partisë. Në program e futi dhe realisht e ngriti në nivel të ministrit të jashtëm, nivele edhe presidenti i Republikës e ngriti, që ishte Bujani Shani i ndjeri, më duket në atë kohë, u bë hyri në bisedë, jo se e pranonin grekët, por nuk iknin nga takimi si ikën presidentit Mojsiu, si iku Papuljasi. Ne se kemi një rëndim të pozitës prapë, se kur ja përmëndi Olta Gjaçka, dende si gati ishte duke në ngrënë të gjallë, i tha s'kemi një çështje çame, i tha në... Po prapë, ka dhe mënyrë se e thosht dhe si e kishte ky ministri jashtëm i Sirizës, ky ishë ndoshit, do më thënë që ishte... Aja të do thoshte që... Nuk ekziston çështja çam, po ka mënyrë të thëni e të thëni. Ky që thua ti në mënyrë me arrogante që nuk ka çështje çame, kurse kocia si ishte ndryshe. Ke ishte kocia si ishte ndryshe dhe mund të bisedoj e lan ta hapur, të bisedoj. Problemi është që nuk e rrafin ta tanë që të vazhdoja të bëhet një konsekvente. Ta tanë gjithmonë. Sigurisht e komuniteti çam nuk është në lartësinë e dur, themi drejtën, ka pas mundësi që të ishte një faktor për këtë problem, problemin që është në i veti, po është dhe gjithë shqiptare, e kupton, mund ta mund t'i bëj presion cilës do qeveri me paketën e votave që ka. Profesor, të falenderoj. Faleminderit ju. Faleminderit juve që na ndoqët. Natën e mirë.